Shiun nuk mjafton për ta larë sheshe në Mitrovicë. Rruga po pastrohet dhe për rastësi do të jetë gati për simpatizantë të vetëvendosjes të cilët do të parakalojnë edhe në këtë qytet këtë enjte pas Albin Kurtit e Vjosa Osmanit. Derisa këta vinë, qytetarët e kalojnë kohën duke e komentuar motin dhe motivohen për fitore nga një antari lëvizjes që arriti këtu nga Podujeva. Grumbulli i njerëzve zgjoj edhe kërshërin e një partije rivale. Me pak vones, edhe lideri i VV-s dhe presidentja në detyr arrin për ecjen sa për t'ja bëra detin. Moti vranët e vështërsoj pak këtë veprim, por e motivoj Albin Kurtin ta nis fjalimen. Duket qartë se nuk ka më rëndësi moti, në qenë se koha është të ndryshime. Ne e filluam sot ditën në lapë, prej nga e solëm porosinë e tyre në Mitrovicë, që fitorja e 14 shkurtit duhet të jetë porosinë lapë, pra pa balotazh. Fjalimi i tij si kur la një aromë që po e hetonin shëtitësit. Moti nuk ishte në favor të këtij subjekti as në istog. Ndonë se pashi, fryme madhe nisi që para se Kurti Osmani të zbarkoj në komunën prej nga vjen ish presidenti Ibrahim Rugova. Vonesa për pak minuta u dha mundësi disave të bëjnë gjiro. E dikush, su mjaftua t'i mbaj flamujt nga branda. Një tjetër e shfrydzoj rastin të japë bluza me numrin identifikues të vetëvendosjes, por interesimi ishte i mangët. Me të arritur, Kurtin e presin të ekvetura për të përshëndetur me fjalë e me dorë. Kjo me gjithat nuk i gëzoj të gjithë. Të letë nuk e patën ecjen as këto në për rrugë e trotuar deri te shtatorja e Ibrahim Rugovës ku u përkullën të dy. Këta këshillon të bëjnë homazhe edhe tek një lapidar matan rrugës. Situata bëhet pak e pa qartë për numri 1 dhe 2 të vetëvendosjes. Të hutuar nuk janë edhe kur u ofrohet ëmbëlsirë nga se është bërë zakon. Kurti edhe qytetarve në Istogu premton mirëqenje për fëmijë, kushte më të mira për ata që merren me bujqësi. Derisa Osmani u inspiruan nga ambienti në Istog për të dhënë një deklarat interesante. Parë koha që se cilin qytetari Istogut ti bashkohet, jo vetëm ndryshimit, por edhe ndëshkimit të atyre që kesh përdorën votën tuaj dhe kesh përdorën besimin tuaj. Të ajnëtën, përshëndetjet e fundit u bën nga makina dhe qytetarët për një foto me Kurtin nuk brengoseshin as për vetën.